Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ja çfarë duhet të bëni nëse dëshironi që aroma e parfumit tuaj të zgjasë gjatë gjithë ditës. Nëse do që parfumi të qëndrojë gjatë gjithë ditës, ka disa gjëra të vogla që duhet të bëni për të arritur qëllimin. Natyrisht, asnjë parfum nuk është prodhuar për të zgjatur gjithë jetën, kështu që nëse vijon të hedhësh disa pika në ditë, shishja do të mbarojë shumë shpejt. Megjithatë, këto truke do të ndihmojnë që të ruash më gjatë aromën e parfumit. Hidrato lëkurën. Parfumet zgjasin më shumë nëse lëkura juaj është e hidratuar. Nëse lëkura është e thatë dhe mbi të hedh parfum, ai do të përthithet më një herë. Para se të hedhësh parfum, përdor pak vazelin për lëkurën apo çfarëdo hidratuesi të zakonshëm. Mjafton që lëkura të mos jetë e thatë dhe pasi ta kesh hidratuar, hidh parfumin. Kjo mënyrë do të bëjë që aroma të jetojë më gjatë. Hidhe parfumin në kyçet e duarve. Thuaj se të gjithë bëjnë një veprim të tillë, por pak e dinë të vërtet pse. Ka një arsye pse duhet ta hedhësh parfumin në pulset dhe në parakra. Parfumi i hedhur në këto vende në të vërtetë nuk e ruan ai shumë aromën, për shkak të fërkimit me veshjet. Vendet më të mira që këshillohen për të hedhur parfumin janë qafa, kyçet e duarve apo vendi pas veshit. Mos i bashko kyçet e duarve. Ky është gabimi më i madh që bëjnë të gjithë. Mos i bashko kyçet e duarve pasi të kesh hedhur parfumin. Pse? Kjo bën që parfumi të thithet më shumë në lëkurë dhe aroma të mos jetojë gjatë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.